Skandali publikimit të të dhënave sensitive shtetërore dhe të miliona qytetarëve kanë bërritur përmes një kallëzimi edhe në SPAK. Ekspertja e IT-së Gentian Progni tha se është vërtetuar që nuk ka patur një segregim të serverave dhe sipas tij kjo mund të jetë bërë që t'u jepet akses patronazhistëve në mbledhjen e të dhënave. Ne kemi hedhur të dyshimin që ky segregim nuk është bërë me qëllim që në kohën e patronazhistëve, sepse kjo lejon mbledhjen e të dhënave nga shumë servera në mënyrë lokale. Këtë segregim nuk mund ta bëjnë iranianët në mënyrë virtuale nga hakerimi. Teksa vendosi theksin tek rreziku nga sulmet kibernetike për shkak se serverat nuk janë segreguar. Progni tha se kjo tregon se kanë ndihmuar kalimin e të dhënave nga njëri server në të gjitha serverat që hostohen nga Akshi. Këto server nuk kanë qenë të segreguar, kanë ndihmuar në hakerimin e të gjithë të dhënave tona, pra kalimin nga një server në të gjithë serverat që hostohen nga Akshi. Kjo është me dashje apo është bërë pa dashje, nuk jemi ne në pozitën ta themi sot, sepse kemi një terë shumë të madhe informacioni. Progni ka kallëzuar në prokurorinë speciale për shpërdorim detyre disa zyrtarë të Agjencisë Kombëtare të Shoqërisë së Informacionit, përfshirë drejtoreshën Mirlinda Karçanaj, zëvendës drejtorin, drejtorin e departamentit të networkut, drejtorin e departamentit të sigurisë e tjerë.